Pletarët banorët e Neymarës, pletarët dole në protest, sepse pëndodhë Neymar vjedhja radhës. Me një manovër që veria gjoja për të mbrojtur me jodisin, do të zhvash nga pashuria me qindra pronar legjitim i Mariot. Në, si do të kryet kjo zhvatje si pas jush? Pra si po i zhvat qeveria? Në vendimin e qeveris 250 hektar nga pjesë e Lamani deri në Qeparodi, gjithë gjiri Porto Palermos, kjo e zonë e mbrojtur e tipit 4. Si që e parashikon ligji, zonë e mbrojtur e tipit 4 mund të jipet për zhvillim turizmi natyror ose edhe për dhe për aktivitetet e tjera. Pra të vendimi duket se kufshjet lepuri. Problemi 2-30, problemi pronove nuk po zgjidhet, tokat nuk janë regjistruar, nuk është bërë asnjë dëgjes publike, mendimi banorve nuk është marrë fare parasysh. Në këto troje jerojnë me shekuj, me kindra shekuj njerës të cilët kanë ca vlera, kanë dërtuar këto toka, i kanë blerë, edhe janë këta njerës që nuk përfilen fare nga qeveria edhe nuk llogariten e drejta atyre pronësore që nga të drejtat bazë të drejtave të njeriut.